këto pamje të filmit zakonisht që ju ka kushtuar qysh në atë kohë skifterit dhe Hasanit për ëndrën e tyre. Hasan Kadriu ishte vërteta eroi të heshtur për shkak se asnjë punë të tij për çështjen kombëtare sportive nuk ishte për të dukur në qendër të vëmendjes, po ishte të vepronte e mos të ndëgjonte askush, sepse ashtu e deshti koha dhe natyra e tij e qetë, komunikative dhe shumë miqësore. Por 23 vite nga vdekja e tij, a meriton të që emri Hasan Kadriu të heshtet nga miqt, dashamirët dhe nga dy shtetet, Shqipëri e Kosovë, që emri i tij të ishte një udhërofyes për historinë që sot shqiptarët dhe ne gjithë po e gëzojmë lirinë. Për Hasan Kadriun, emri shqiptar ishte diçka që e përkiste gjakut e shpirtit, po emri Preshev ishte kapilari i zemrës që ati jepte shpresë që një ditë do të merrte emrin Shqipëri etnike. Ai jetonte çdo ditë me shpresë se do të realizonte dëshirën e tij që të ngjitet tek Bira e Arushës, siç e quajnë preshevarët. Ky vend ishte kujtimi që e përcjolli deri në vdekjen e tij. Pas 23 viteve, a kishte mbajt mend dikush Hasan Kadriun? Po, kishte shumë kujtime, shumë punë kombëtare. Kishte aq shumë rrugë për dashurinë e popullit të tij që asnjëherë nuk kishte një rrugë pa dalje, sepse gjithmonë kishte një alternativë. Hasani ishte në mesin e ajkës së figurave të shqiptarisë. Ka qenë një term që kishte të bëjë me Birën e Arushës. Çfarë do të thonë kishte për Hasanin dhe Skifterin? Bira e Arushës, ajo ishte një kujtim i vetëm, imazhi i vetëm që do të fokusoheshin në Preshev. Ndoshta si tri, si të mi, ata do të kalonin jetën më të madhe në atë pjesë. Si gjithë fëmijët që do të hulumtojnë çka do ndodhën brenda, çka ka brenda e këtu. Ishin një generacion i tërë i familjes tyre që kishin në të njëjtën moshë. Ku tan kohën këta do të bëshin grup, do të shkonin atje, jo kolibja, do të rregulloshin në mal një kolibe dhe aty do të kaloshin pushimet verore ose diçka. Do të kishin një imagjinat gjithmonë që diçka të zbulojnë. Ndaj Hasan, ne mojnë mend dojnë si i vogël kur kemi shku në Preshev. E ka njohë gjithë si një djallë të pashëm, të bukur, simpatik. E që të i mirke, Hasan, e s'ki jetë pina, lishët. Mun këra kështu mirke, edhe me s'ki jetë qop lishët i këtë të por. Që ti duvari së kohën. A i posë futbolit që deshti shumë, a i mire edhe me skijim, skijim në ujë, skijim në borë, dhe thot, kalon të pushimet dimrore në për në arsit matë bukra dhe ku dhe kishte fatin tjeton të afer kranë montanës në Zinal, edhe mire edhe me notin, do të gjitha aktivitet sportiv, a i do të apranonte dhe do të zhvillonte vetë, ishte prezent aty. Që të futbol lyshme të? Na që në konë, edhe dy terena e nëllë. Rrash i dytë, rrash i tretë. Terena të futbolit. Rrash, na? Pa, rrash e jam, bashkë të stadion, futbol. Këtu u lashmi, këtu dyqmi. Futbol, u ishmi një koshë e pat një duqe, kje? Që t'u konë një restoran. Restoran i Brasu së konë. Kështu edhe kështu si lë, me tri terasa. Sportin e kishte shumë më rakë. Më kujto të bazenin, në mësoj ke, gjithve më rëndë me notu. Notu si i shkërqyër ka qena. Të të konë bazen dhe këtë. Ma ka pjati në dovarit dhe qëtë. Edhe kështu, a kjo konë ma pletë kjo konë. Në me thonë. A që ka pësila këtë bazen dhe konë? Këtë bazen dhe konë. Deri të ajo grada në fonda të të kumë që të vëqe. E pa dovarin atje ti. Edhe kështu. Edhe dhe qëtu. Edhe... Këtu konë fellin, 3 metra. Tane u konë njësit e nërtë edhe që pletë kjo konë 1 metr e gjithë. Këtë është që për shokë në kjo, kanë bëllë pasenë. Kësë si pjesë. Kështë të një murë, të një buri a ka me të këto aja? Po, kjo është e shpati u muri. Veç e aji muri për parë. Veç e aji muri edhe në fondë. Kjo është e mushtë me krejt me gore dhe dhe. është prona e tyre prave, a sanit e skifterit, familjes tonë. është Zabeli, i thojnë. është një Zabel shumë i madhë, është një pëmishte shumë e madhe. Unë atje sjerë i kam shku e kam vizitu edhe kam hecë, me pëmët, me frutat
ma të mira që ka mujtë në atë kohë me kultivu baba i vetë, dhe thotë vjeri Skënderi, edhe atë jenë shumicën e kohë, sa sa Skifteri kishte bën një kolibe, ku do të kalon të me shoqërinë e vetë, do të thotë rretit Preshevës. I ri kanë bërë dhe një bazen, sa e divun aty, dhe kanë janë marrë me notë, do të thotë si tipa që ishin sportist, dhe çdo gjë, do të thotë sportin e kishin ata në shpirt, në zemër, edhe do të merrshin tanë kohën me diçka. C'est une grande fierté, moi j'ai entendu beaucoup de, même s'il est mort quand j'étais jeune, j'ai entendu tous les Albanais que je connais, ils me parlent de ce qu'il a fait et tout, c'est une grande fierté pour moi d'être le fils de quelqu'un comme lui. Hasan Kadri, jo. Unë Hasan Kadri, unë se një si Hasan Kadri, e një si Bob dytë. Për mua, Agja em është një ftyrë atërore. Sët, kur përmenet Agja em, së mujë me pranu faktin që sështë, është një është diçka që më jep fuqi, edhe një krenari që kërkush nuk mundet më marrë poshtë. Ndjem shumë krenar për Agjën tim, për veprimtarinë e tij. Si në fushën e sportit, si patriotike. Unë kam qenë i vogël, po kam pas fatin me njoft, Hasan Kadrin, Agjën tim. Jo, e keni marrë një lule që e kanë lënë njerëzit në hije, edhe nga pa keni t'u i hedhë ujë, edhe ajo lule po fillon me rilindë. Unë Hasan Kadrin e njoftë që nga vitin 1970, kur erdhën në klasën e 5, këtë rashën klasë me vlaune Hasan Kadrijes me Skifter Kadriun, me një klasë, edhe u banëm shumë shpejt shokë. Kur kam fillu si 14 vjeçar me ushtru për Hajdukin e Preshevës, në atë kohë Hasani ka qenë portier, sa Hajduki s'ka pas portier. Hasani ka ushtru edhe si lojtar, po kur s'ka pas Hajduki portier, Hasani ka mbrojt. Unë si generate Hasan Kadriut të ndjerit, jena një ofqu që nga viti 1972-73 për herë të parë në bankat e gjimnazit Skënderbeu të Preshevës. Gjimnazin e Krevaj këtu edhe shkuin studime në Shkup. Hasani e ka regjistru fakultetin e arkitekturës edhe atë në gjuhën Macedone, por s'ka qenë problem për të gjuhë asaj, ka qenë edhe në atë kohë njësi gjuhëve të huja, si do mos gjuhës frenke. Po shpejt atë e pat një fatkeci, kishte kërcyn nga ura gurit në duket, apo dikund atë në Shkup dhe e pat një eksident, të cilit i ndodhi në lumin Treska, në Sarajt Shkupit, kishte shkuar për në tuar, po më lavë më shkurt, edhe kishte bo një agrapacion si në Preshev që ka bo të bazenit të kisha me këci prej lartësive të nalë të avadje, mirë po shkaku i ujit të cekët, kishte hup kontrolin dhe kishte lënduar qafën, dhe kishte ma thjesht me thonë, ma shkurt, e ka thuj këtu qafën, këtu, edhe ishte i domozëshëm që të shërohat në spital, aty ka qëndru ma se një mund spital e shkaku kryesor. I ndërprev për një moment, edhe ka punu e si arsimtar, me gjithë se baba i vetë nuk u pajton të me atë. Si arsimtar i gjuhës frenge, përshka traditës që i kishë. Ba ishte shumë miri, 2-3 vjetë më i vjetër se vetë aty vetë që i kemësim. Kështu kujtohet me një ekskurzion, kur kanë shku arsimtarët, nuk e kanë ditë orëndzanë sa po arsimtarë. I ka dashtë veturët, ka pasë makina prej matë ndryshmeve, Porsche, Lamborghini, ka qenë si sportisë, do me thonë edhe apasionante edhe mas kjerëve sportive. Ishim studentë vitin 79, Prishtinë erdhin na vizitoj, kjo ishte edhe vizita e fundit, sa mduket muhe më Preshev, kishtë ardhë me një vetur një alfaromet ku që kështu, edhe erdhe nga vizitojnë Prishtinë, nga shetiti pak, nga dha me pi, edhe mo nuk e pan që atëherë. Pas daljes nga Burgos, Skënder Kadriu dhe familja ti nuk kam pas pasaporta Jugoslave. Mirë po, a i si ri, ka njësë gjithë qysht të dalë në migrim. Dhe babaj i ti ka qenë kunder kësaj. Dhe e maj një moment i kam qenë shumë i vogël, sa i ka arë të hala vetë, dhe me thonë të gjyshja ime, në shtëpi, ka ndetë, edhe e kuptum se babaj i ti po vjen ta kërkoj Hasanin, që mos ta lejoj me dalë jashtë, edhe i si i ri,
nga dritarja dolë në malë. Hasan Kadriu ka qenë një adolëtar i madhë, intelektual, humanist dhe sport dashës. Me një fjallë, një njeri i veçantë. Hasani që udhoqi demonstratat e studentëve në Prishtinë, detyrohet që në vitin 81 të mërgojë në Zvicër, së bashku me shumë të rinj të tjerë, që megjithëse të diplomuar në ndërtimtari, u ndeshën me realitetin e egër të emigracionit. Në ndërkohë kishte kërkuar azil politik në Francë, për shkak në Zvicër, në fakt. Për shkak kishte filluar veprimtarinë e tij kombëtare. Para se të nisemi për Zvicër, për të ndjekur hapat e Hasanit legjendar, një personalitet i shquar jo vetëm i Prishtevës, por i të gjithë kombit shqiptar. Nisja jonë ndodhi në kohën e virusit pandemik dhe rrugëtimi ynë nuk pati sukses, se kufit ishin të mbyllur dhe se Zvicra ishte bllokuar. Pavarësisht këshillave, një nga dëshira e madhe u nisëm në rrugë dhe me shumë peripeci dhe sakrifica arritëm t'i kalojmë kufit. Në Zvicër na kishte thënë se është ndaluar të futesh. Ne për çdo dy aty kaluam më së lehti. Kufitari zviceran na mori pasaportët e na liroi të futemi në këtë shtet më njëherë. Na përqafoi duke na folur shqip, nga se ishte me origjinë nga Bukurovca e Prishtevës. Mirë po, sa u futëm në Zvicër, filluan problemet. Aty nuk punonte asgjë, bilas hotelet për të vendosur për pushim. Në Cyri nuk na priti askush. Nga rrugtimi i gjatë ishim të lodhur e të rroskapitur, ndaj kishim nevojë për shlodhje. Për të gjetur një zgjidhje përdorëm mikun ton, i cili është gjithmonë i gatshëm të na ndihmojë, e ai ishte shënasia e Temi. Ai na siguroi të gjitha. Por misioni ynë filloi të dështojë dhe ne u dëshpëruam shumë. Nga Serian Peço, lojtari i Brazilit, nuk mundi të dalë. Ishte pozitiv me COVID-19. Marcel Pierre, ish presidenti Delemontit, na premtoi se do të dilte në takim, por më vonë nuk na hapi telefonin. Michel De Castel, trajner Neuchâtelit, presidenti i Sionit, Christian Constantin, na thanë se kanë të ndaluar nga klubet rrapsisht të japin intervistë në kohë pandemie. I vetmi shansi sigurt ishte takimi me familjen e Hasanit në Francë. Vetëm për këtë familje tek e fundit ja vlente pse shkuam në Zvicër. E lajmëruam edhe veprimtarin Xhafer Shatri, edhe pse na kishte sugjeruar të mos niseshim për shkak të periudhës së vështirë pandemike, por njerëzit e sakrificës nuk dështojnë. Ai për Hasanin doli, duke na ofruar ndihmë dhe duke na qetësuar me mikpritjen e tij bujare. Hasani ka qenë një prej aktivistëve kryesor televizijës kombëtare shqiptare në Zvicër. Ai ka ardhur shumë i ri, ka fillu studimet këtu dhe me katë e ti të njohë me kamujt e ka mbajt familjen e ti. Mirë po, të qenë një ri jashtëzakonisht i zgjutë dhe jashtëzakonisht i përkushtum, shumë shpejt ai ka fillu dhe ka hapë biznisin e vetë. Edhe pas 10 vitesh ai ka qenë një prej shqiptare më të mëkombur këtu. Çdo gjë që e ka bën, e ka bërë me krahët e ti dhe me mendin e ti. Të gjithë shokët e ti e din këte. Unë i kam bo 26 vite, pas shkel në Prishtinë, edhe pas shkel në Kosovë. Po, jeta që është pas ka pasin. E Rametliu Hasani, së ne po Prishtinë, në une e pash, une isha në Prishtinë. Hasan Kadriun e kom njohë pas i kom ikë nga Burgu në vitin 1982 dhe kom dalë në Zvicër. A i ka qenë një pej aktivist dhe kryesor, dhe bashkëntori në ngusht i Kadrizekësit, Su Grëvalës dhe Bardash Grëvalës. E kam takuar në byllë afer Fiburgu ku ka jetu aso kohë, pas vrasjes e Vlezër Grëvala dhe Kadrizekësit. Ka qenë një periodë jashtë zakonisht e trishtë e shqiptarëve, pas vrasjes tyne dhe njeni pe njerëzve më të goditur shpirtnisht, pas vrasjes tyne ka qenë Hasan Kadriu, sepse ka qenë shok i ngusht i tyre. Tek Kadriu kishim organizatorin e aftë, Jusufi, njerën e pendës dhe Bardoshi, komunikusin e pregatitur për informimin e opinionit ndërkombëtar. Më duhet të them se me Kadriun më lidhen kujtimet më të mira. Në sytë dhe mendjen time, Kadriu mbetet një nacionalist dhe luftëtar i pa epur për liri dhe bashkim kombëtar. Një organizator shumë i zoti, dhe një njeri shumë i dashur.